Unë edhe unë nuk gjykoj njerëzit si vishen, si flasin, unë nuk jam gjykuese e askujt. Jo gjykon, jo gjykon shumë, shumë, shumë. Ku më ke dëgju ti të shaj një person këtu në shtëpi? Ku ka po për çfarë rren? Pse rren? Pse rren? E pse ku më ke dëgju ti Dolqin duke sharë një femër brenda në shtëpinë e Grandi Fratellos? Pse t'u pyetja bro? Çfarë moj? Ku më ke parë mua duke sharë moj? Jo, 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 mbylle kyt, ku më ke parë mua ti duke sharë një femër juve këtu brenda? Pse po fol pra pyetja prej publikut. Po ç'ke ti me publikun, po përgjigju mua, ku më ke pa ti duke sharë një femër Dolce që shmarrë llafe për po ju femrat. Me ty, kur? Femrat, ku e ke dëgju pse rren? A sheh se gënjen? Gënjen. Humaniste e dështuar. Përmend propanicën, përmend gocat kur përmend gocat kur bëhen operacionet, përmend Benitës, rri me Benitën byth byth, pastaj e shan Benitën ditën e nesërme. Po kjo ka kërku mëri plan, Imagjino qa fytyra shkeni juve, o vlla, po kjo ka kërku plan, kjo ka kërku plan, Fytyrat për tokë i keni. Plan ka tregue. O, je ke lëpirë, jeni lëpirëse. Plan ka bo kjo, ka thonë nga cmërat silikoneve. Jeni lëpirëse. Plan ka bo edhe Jona ka kuptue. Po për qa do Plan, plan, për kë? Po s'është pjesë e seriozitetit edhe Do bëje plan. Tanto ja the kësaj, kjo ta mbaj. Ti kësaj ja the plan o zjo juaj, ti kësaj ja the këshyshe. Qa flisni mbas? Ju qa goca, qa flisni mbas, mbas ngele. Sot u tregove që je Mbas ngele. Sot dhunuse të gjithë ty, ti dhunuse e parë, humanistja, lutej, humanistja. Shyqyr ata jashtë që të ndihmojnë ty o gocë, sepse ti këtu brenda je zero. Zero. Ku ka nis me bu malluni se e ke rrugë shishe. Humaniste e dështuar je. E ke rrugë shishe në kry. E do. Ti je dhunuse. E do më thjeri jashtë, me që si unë kam bërë këtë gjest. Që jeni dhunuse. Dolce, pas kam sakatu, hajde afër Benit. Përpos kukave që din mi tregue. Më rrëzoj, më rrëzoj, Përpos që din me qu me shishe. Ju me detersiv na keni hedhur në fytyrë, ti humaniste, na keni hedhur detersiv në fytyrë. Pastaj the, po kam folur. Hiç kur gjo, o, hiç kur gjo, Po leme se ku do çohet? Ku do çohet? Më tregu outfitin e? Ku do çohet? Nuk çohet ajo, po pse s'ka pse? Dhunuse, No, amore, ju jeni bullizueset e shtëpisë, ju të dyja, njëra hije me tjetrën. Çka po dën? A të ka bu doktori, të ka bu doktori. Na ka bo me mani, me mani tona, me investime tona. Prit, prit, ke inati? As ti përqen. Po pse e përmend pra? Sa mundësia? Mua më ka bërë mamaja ime në Ja, ja, ja. Son ndërhyri. Mamaja ime më ka bërë. Kokë këm jam e bërë. Po kokë këm, kokë këm. E shikon? Daj, Çiko, never lie. Si të tu, ti je shumë farë negative, më negative se ti s'kam parë kurrë. Po, më çun, çun. Jo, jo, është gjeste shumë bëjë. Bëje ti. Doktori, doktori. Lekët, ato në një, ato. Jo, faleminderit. Po t'i japin ata ja, s'kesi, për të dalë. S'ka nevojë. Për të dalë shumë shpejt. Doktori, ku ke këmbë jam? Po kam edhe shtëpi tjetër, është është vetëm një shtëpi kjo. Ku është problemi? Që unë jam e bërë. Po i po të thonë, hajde mbyllo. Doktori, ma thy çik logjikën që ti okay i ditë. Po ti kur e bën një debat pse çohesh edhe i dridh prapanicën. Unë të jam larguar, të jam larguar, zemra, më ka për operacionet. Mi ka dredhue. Amore, o grua e dashur. Që ku tu ka bo malluni. O humaniste e dështuar, më përmende doktorin. E dështuar sa të vjen ai ndihmues. Unë jam e bërë, po ti s'ke ndihmu kërkanin, kërkanin, sepse ti nuk po... Po një vit, a veta, pastaj flasim, se këtu do jemi pas një viti. O vlla, një femër që i thot një femër tjetër, doktori, multin e mi, e këtu e ke po, mjoj, fol po të mbash, mund ta kthej jo feministe, kështu që ke mo. Ti je bullizuese, grua. Ti je ku feministe, ti je bullizuese. Po ti mos u kthe unë, ti fol për vetën. Kur feministe? Na jena tu fol, kur? na jena tu Nuk ka një negative, negative pik, negative pik, negative pik. Kjo është femra që rren femra. Ka inat. Negative, je e pakënaqur me veten tënde. Je e pakënaqur me veten tënde dhe sa gjëra ke bërë. Vetë shpresoj që ke jam me nga koka deri te këmbët. Më ka bërë doktori. Kual ku është problemi jo? Po mos ta ofendoj neve me thonë Unë të kam ofenduar. Unë të kam thënë ty si burrë. Po na kri thon. Po ke ka, s'është di se Elena, po i ka bushtër. E i thash unë, doktor. Bushtër? Po, shtrig. Bushtër? Shtrig, po. Bushtër, fjala po. bushtër nuk është shtrig. Po, shtrig Jo, bushtër nuk është shtrig. Fjala bushtër nuk është shtrig. Gënjen, unë kam thënë për ty që dukesh burrë. Fjala bushtër Unë kam thënë për ty që ti... Fjala bushtër nuk është shtrig. Unë Fjala bushtër. Kujdes, kujdes, po thotë bushtër. Bushtër më the. Po, po. Bushtër më the. Po. Bushtër më the. Ti për bushtër është shtrig kukat me bo sfilata. Edhe ke kalu mujin e mjajtit. Amore, unë bëj çfarë dua. Kjo ka vlera shumë më O grua e dashur, shumë më shumë Unë ty s'të kam sharë kohë, në që që të lutem. Bravo, bravo, Lere, lere një sekundë se flet me mua, bo. Bravo, bravo. Unë ty kur të kam thënë kur, ti dukesh si burrë. Bushtër, mi sa më the bushtër. Burrë, fola ty burrë, se bushtër e flasim pastaj. Bushtër, bushtër, tjerë të tha për juve. Unë të kam thënë ty që dukesh si burrë. O, pse Po s'është fjalori ime, gocë. Se se E shikoj sa gënjeshtare është Se secili Po jeni Gënjeshtare. Me ditë veç ne. Jo, jo, ti fol vetëm me mua, leri këto. Po se s'po di cilën mendue. Kur? Negative. Unë çat kum bo ty e. Çat kum bo unë. Sot çfarë më bëre ti? Çat bëra ty? Ti më lagë, ishim bashkë, më lagë të dyja, më Ja, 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 s'është e vërtet. Me detergjent, me detergjent kimikat, ma keni hedhur në fytyrë, me ti me gjitha të tjetër. Në bas, më keni lagur pelicën, më keni lagur pelicën, ty jo. Pelicën. Kjo ka drejt më anku, mo ti s'ki drejt më anku. Pelicën, ma keni lagur, ishit të dyja bashkë, kundër, unë isha vetëm. Isha vetëm, unë thash qa po ndodh. Dolce, Kur të pas kam sharun ty shkurta, garantoj me jetë kur të kam sharun ty, o s'më intereson jeta e askujt. Unë ty s'kom stërpik. Unë ku ty, kur të kam sharë me grua e dashur. Me sa më the bushtër. Vetë sa më the. Ore, Qa tha? para ti. Qa tha? E para. Vetë sa më tha. Tani, e ktheu tash. Vetë sa më tha. O zemra, kjo nuk e di shqipe Unë e ty mirë. Burr, unë ty kur të kam thënë? Kur të kam sharë unë ty shkurta. Kur të kom lagun e ty Shkurta, me kur e kam sharë shkurta. Kam pas mos pëlqim për ty se nuk më intereson të rri me ty. Ajo është, edhe ti me mua nuk rri. E kual e problema? Po unë ty si femër, kur të kam sharë unë ty? Kush kë femër unë kam sharë brenda në shtëpi? Tani ti ti s'le me fale, shikon? Jo, jo, jo. Shikon? Jo, jo, unë ju përballoj të tonve. Shumë mirë, unë ju përballoj të tonve. Unë jo, kështu që më jep radhë. Më jep radhë, të pra. tjerët, Me për që ty je më që kanë thonë edukuar. si dy burra. Ty jo. Të tjerët të kanë Kur- thënë kur për kem mua, atje, po po, qa më më intereson mua se qa të thojnë të tjerët, ti hajde Më te unë, thanë, më Dolce, thanë. a kyt mendim ke për mua, a të duke mua si burr? Dolce, çat kom bune Unë mendon ti se unë flas për femrat këtu, Dolce, kë femër unë shaj në shtëpi. Çat kom bune ty e? A kom mundësi më A, tregu? e tregove sot? Çat kom bune? E tregove sot? Çat kom Herën bune? tjetër që më the që të ktheva prapanicën, Po, ma si i ktheve thotë dhe? o vlla. Po, çat kom bune ty Se unë e? di vetëm ti them Po çat by. kom bune ty e? Unë nëse kom pas probleme me fjollën çat kom bune Po, Në ty e? radhë parë ti më ke Çat kom ardhur, bune ti ty e? më ke ardhur në fytyrë mua. Ku të kom ardhur? Që kjo gjë nuk ekziston në jetën time. I ke klipet aty, ka folur në dhomë Nëse unë e terapimit. kam probleme me ti fjollës, mu- pse mu ka afru ti mua? Urdhë? Nëse unë e kam probleme me Dëgjoj fjollën, pse mu ka dashur, afru ti mua? më lër të flas atëherë. Hajde. Okej? Ai problemi që keni patur ju jashta, ishit dy gra duke bërtit, kështu si po bërtet ti tani, Jo, me s'jam një të tjetër bërtit, gocë që jo, s'jam të bërtet në bërtit. mënyrën e Jo, unë jote s'jam të bërtit njësoj. hiq. Unë Po s'jam mirë, të më lër bërtit të hiq. flas Are tash. më thonjë të bërtit, se s'jam të bërtit. O vlla, po bërtet o vlla. Tani po bërtet si burr. Që a the? Ky është burr. Ani, hajde, Një a the. femër bërtet nuk të lë të flasësh. Unë qa nuk di të flas. Atëherë më kupto edhe mua, në qoftë se do të unë vetë ju të dyjave që ti mu sule direkt mua, qa je ti avokate, kush je ti, kush të duket vetja, se do të ngjitesh e si ndryve. hije. No, unë thash vetëm, a ju duket goca normal që ju bërtisni dy veta kundër një? Këto kanë qenë fjalët Po, e a e mia din arsyen dhe e ti mu reagimit? sule direkt. Ne, s'u sula, ja, ja, ja. Për zotin po, i ke klipet unë kam fol me dhomën e rrëfimit. Amore, unë nuk gënjej, Dolça nuk gënjen. Jo, Dolça nuk gënjen. Si që më keni parë, unë rri shumë e qetë në shtëpi, sepse nuk kam grindje me askënd. Po, s'ki se Deri tani, që ka ndodhur kjo, që ka ndodhur... respektue, Qa e ti, aja pas keni frikën gjithë Edit, e? A, jo, qa vete paura, e? Jo, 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 Për qa ja keni frikën Edit? Ti, shkoku Për qa ja keni frikën Edit? Edi një javë ka duruar, një javë ka duru Edi. Një javë ka mbajtur Edi, më Ty vlla. s'tu ka kop kërkush edhe të kanë respektu Po, të as tani, tani sot mbas një muaji gjys po kapeni me mua, Nëse unë e moje. kam problemin me fjollën, Jo, prit, ti nuk ki prit. nevojë më më kallzu mu që silla. Jo, unë nuk të tregova ty si do sillesh, se ti sillesh si të duash, o goce E, po pse dashur. ndërhyve, pra? Unë Unë s'po thash, kam a ju problem me duket ty, e. normal, po unë se kam personale me ty, Po, duke edhe nëse thënë, s'ë normal. Goca, ju duket normal dy veta kundër Pane, një, edhe nëse s'është fjolla normale. ishte e ulur aty, Pane, de, e e ju të qitashti- dyja në këmbë e duke qitashti bërtitur. sobit, a më Qa kribo të mua? thashë unë ty që u bezdise ti, kjo do të thotë që ti je shumë e dobët, edhe si ku të kapesh me mua, kapesh kot se Dolqja tha. Sa veta më keni bo mu shtashti, Dolqe, Dolqe, sa veta më keni bo mu shtashti. Dy goca kundër një, Dolqe, sa veta më keni bo mu, jo, mos më lë kush të flasi. Edhe sot më keni sulmuar mua me acid, me acid. Ja, s'është acid, është la gjashtë herë ajo. No, more, a, Losë unë sa kum, s'ja kum gju ftyrës kur pora. Peliqes time i vjen era. Unë kum gju ftyrës, a? Peliqes time i vjen era. Ja, ja, ja. Unë dalin kamerat, unë ty as edhe një përqind s'kum prek. Peliqes time filmat do dalin do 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 dalin ju në turp. Jo Dolce. Jo, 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 jo. No, unë nuk toleroj një njeri, unë para syve të mi. Dolce, ulet çto. Po. Dëgjo çik ta them një fjalë se ti po flet nuk më lë të flas. Po bashkëbisedim janë ato. S'ka gjë, të mbaroj unë bashkëbisedo ti. Të mbaroj unë fjalimin tim edhe mbaroj ti. Unë As unë nuk jam me ty, sepse ormaj nuk të llogaris fare si ty, si Albën, si Birë. Asun, asun nuk Vizë ju kam vënë. Asun edhe Edhe ju për mua jeni nulitet. Moti, edhe unë Okej, një njeri që agredishe një femër, si si për publikun po, le, mos merrni me publikun juve. Edukatën kur ti përdore dhunë. A more, çfarë dhunë përdor? Tregon edukatën në raport me Fjollën kur ti përdore dhunë dhe ja ke bë mallunën. Qysh më ta po, marrë këshillën ty? Po qysh më ta marrë këshillën kur ti e rrëzove ato e? Do bashkëbisedim po flet. Edhe vetëm flet thotë qysh qysh, a do dalim shpirt ta pimë shkurta. Një sekond, dua t'i them një gjë. Nuk rrëzova asgjë, more mio. Po më lër të flas. Ja ke kap edhe durt. Normal që ja kapi durt. Unë, prit, dëgjo çik të lutem. Dëgjo çik të lutem. Unë para syve të mi nuk ka lojë që më mban. E kupton? Unë para syve të mi, shëndetit e syve të mi, Nuk më intereson Big Brother, në qoftë se dikush më dëmton mua, unë nuk e llogaris lojën. Në qoftë se ju jeni kështu, bravi. Vazhdoni kështu, me dhunë, me gjujtje, me spërkatje, me Go Plusa, me Coca-Cola. Unë nuk e kam bërë dhunën, unë kam mbrojtur veten time, kam larguar dikush që ishte bosh. Ajo më ka gjujtur me spërkatje. Amore, kjo është minimumi. Ti ke bo, ti ke gju me shisha ti je dhunuse, ty nuk ta jo, e drejta. Amore, të isha unë dhunuse, më kishte nxjerrë shpia jashtë, jo oh, direkt në dhomë të rrethimit. Pse më mban? Pse më mban? Ti e di, ti s'di asnjë gjë, se dije ndonjë gjë, bëje ndonjë gjë për veten tënde. Pse ke kajt herën e kaluar këtu? Do të thotë qaq mirë ke ditë me majt misionin, sa që ti ki aftësi dhe me aktorue. Po, unë kam qajt edhe ju kam thënë pse. Amore, unë kam qajt dhe të kam thënë pse dhe nuk e pse e përdor këtë gjë. Po, po, veç kjo i bjen që je super aktore. Dëgjo çik. Dolqe, je super aktore. Edhe unë e di që ti prapë do të bësh bashkë me... me Je pak më e madhe se unë. Më dëgjo atëherë, të flas unë se jam më e vogël se ti. Bashkë me uh, Edin, se to e ki mision të tëndin. Ti do të bësh prapë me Po, s'ka shanse, ju shpresoni aty, ta jap unë dorën që nuk është kështu. Nuk është ashtu, e shtrëngoje dorën. Nuk është ashtu si po thua ti. Unë besoj. Basta, jo, nuk është ashtu si thua ti. Po mos e përmend më atë gjën që unë kam qarë, unë kam qarë se kam menduar. Vëllai i madh nuk do të më ka dhënë mision, nuk do të më shqetësojë për atë faktin që nuk e di a e fola, a ishe ti aty, ku e kam unë merakun më të madh. Mua më erdhi për të qarë, po, edhe është duk shumë reale. Gam, unë mrena aty të pam, do më do të e qitë guhën, mrena se e dhomë të rrëfimeve. Urdhë? Të pam tu e qitë guhën. Kujt Ka jashtë kur e dalë, do më thonë ke qajtën. Kujt i kam qitë guhën? Mrena aty. Unë nuk nxjerr gjuhë jashtë brenda në dhomë të rrëfimit. Qa po thoni more? Unë bëj kështu, unë s'e bëj fare. O e nxjerr komplet ose nxjerr fare. Kujt ja kam bërë? Mrena në dhomë rrëfimeve. Atëherë ju pse paskeni hangër pra? Me që unë ja kam bërë dhomën, ja pas kam bërë te dhoma e rrëfimit. Jo, jo, unë po që ti je për role të aktrimit. Po, shyqyr zotit, do marrin aktor. Po ti? Do të marrin. Po ti, përdhunuse, bullizuse, jo, femrash, dy veta kundër një. Jo, A të duket normale? A duket normale? Ti me shishe, plus a ke kap dorën, plus e ke gjue. O vlla, unë jam vetëm. Nuk më lag kush në sy me detergjente, kimikate mu në sy, ore, se s'ka lojë që më mban tu. Ka qenë detergjent, mos e justifiko veten. Turp të ju vi. Jo, turp do të të ty e. Për qa mua? Unë s'kom gju ty e. Për qa duhet të më vi mu turp më? Mua turp për qa, unë po vetë mbroj veten time. Unë s'kom prek ty e. Unë s'kom prek ty në asnjë aspekt. Po për qa inventon fjalë, pse inventon fjalë? Hajde ulu ti, shko ulu atje, shko ulu atje. Do ulem, a? Ti ke qenë dhunuse. Po, do ulesh. Edhe ti ja ke vra që që ka bua këtu. Që? Ma ke kacës ta di, po... Që që ka Put ma dolqe edhe më kalon, puq ma. Po, normal, normal, më tha, mja këmë Ja, dhuna. 7 veta kundër një, tu lag. Unë isha me peliçe, shyqyr që kisha syze, syze, se nuk e di a do kishit pat mundësi të më rregulloni mua sytë. Nuk e di edhe ti dhunuse, jo, jo, me dhunusin je njësoj, me kërrin je njësoj, je njësoj, no more, non è così, brava, ti do me thënë, ti do me thënë, thua bravo asaj që ka bërë atë gjest, Për një stërpikte, Nuk është stërpike, ke video. Me shqu, me Felice si vinera, fytyra ime ishte gjithë detergjent. Mirë që kisha syze. Unë kisha syze. Po unë nuk viktimizohem. Unë thjesht, unë thjesht. So veta jeni, se s'po reagon tash jo, se je drejt. Ato po shohin, po po flasin, po po flasin, po po flasin, po po flasin. Jo, pastaj erdha unë. Jo, unë erdha gjatë të gjeta mes këtyre, fola unë pushumta. Se ke gjumë me shishe? Si mos gjumë me shishe unë? Që rrugë e Benitën? O gocë, Si mos gjuj me shishe, shisha ishte bosh. Unë e ndaloj dorën, unë ta ndaloj dorën, në qoftë se shoh veten time në rrezik, se në tanto je një metër, je një metër, je një metër afër meje. Ajo ke është threat, Unë e kesh ofër Ti je një metër afër, unë s'kam gjuajtur me dorë, unë nuk gjuaj, amore. Se me unë nuk gjuj me dorë, se me gjujt me dorë saltoj për muri. Saltoj për muri, me gjujt me dorë, Unë nuk gjuj me dorë, nuk përdor, shishja ishte bosh. Mu shishja ishte bosh. Nuk më ka vrarë, ka që di të Po e di unë e di ti. Po e di dhe unë. Po e shef që je më negativja këtu, më e keqja që mund të ekzistojë. Nuk e di kush e suporton këto, vlla. Shumë shpejt do ta shohësh pra. Horror, kur noten, po. Però të ju vi turp që suportoni këto gjëra, turp të ju vi.